Xhaxhi Lili, Lali Eri jam, ky Lali Edi mua, ma për sheshin me qumësht, ma. Kush tha aty për sheshin me qumësht? Lali Edi, Lali Edi. Po pse? Lali Edi, pse ati Lali Erit për sheshin me qumësht? O Xhaxhi Lili, po unë nuk do a njësoj me Lali Erin, unë Lali Erin kote kam vënë aty në bashki, si ky do a njësoj me mua? Jo, do t'ja unë për sheshin me qumësh këti. A, të ke qenë Xhaxhi Lili, mirë, aj, po të t'jape Xhaxhi Lili ty një dy kotka, një dy kotka kështu, një dy kotka të t'jap Xhaxhi Lili ty. He? Si thua, të t'jap një dy kotka kështu? Çkë, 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 një dy kotka. Ta është një përshesh ti me qumësh, një dy kotka, mirë? E o mirë, Xhaxhi Lili, mirë. E po, mos më zel balku. Nuk të ze balku, ke Xhaxhi, nuk të ze. Aj, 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 përsheshi me qumësh, edhe tendin dhe të Lalierit, edhe një dy kotka të edh Xhaxhi Lili ty. Mirë. Pasi e angri, pas gjysë more, Lali Edi më tha. Xhaxhi Lili, Xhaxhi Lili, po më bëhet një pofkë, edhe zuli byqël me dolë. E, po s'ka gjë, thash unë, s'ka gjë. S'ka gjë, se e ke nga të ftohtit. Po jo, më duket se e kam nga pëlqeqi me qumësht. Nga të ftohtit, nga të ftohtit e ke. Unë busha, Xhaxhi Lili. Me qa nuk busha? O Xhaxhi Lili, mbusha blekët, o Xhaxhi Lili. Oh, e po hajde, hajde, se kishim një muaj po të prisnim tani shyqyr që të shplavi barku një shyqyr. O Xhaxhi Lili, mu ngro byqa, s'ka gjë, s'ka gjë, për Xhaxhi Lili ashtu, që ke për populli ty, të hajde, hajde. O Xhaxhi Lili, o Xhaxhi Lili,